Përshëndetje dhe mirë se erdhën në një tjetër video. Shikoni se si shkëlqej unë në këtë video. Pse do thoni ju? Po se nuk jam vetë në shtëpi. O zoti ma, sikur jam për mami, dua të kem sa më shumë njerëz në shtëpi. Edhe tani kë kam në shtëpi ku është? Është mami, ja se doni. Edhe djalin e kemi në gjumë, nuk e di kur vjen mami, ai fle perfekt. Jo sikur okej, vjen mami kam ndim, kështu që edhe po mos fles ka problem se e mban mami. Se kur jam vetë dua që të flen çik më mirë se jam vetë që të bëj ndonjë punë. Po jo, kur jam vetë ai nuk flen mirë. Dhe kur vjen nëna, nuk e di, mami është ndër të vetmet përveç meje, edhe Stefani ndonjëherë që arrin ta vë djalin në gjumë. Si ja bën? Si është sekreti jot? Që ma vë djalin në gjumë. Nuk e di. Shumë e merr me qetësi, e lëviz nga qetë kënëna, i këndon, edhe djali flet shumë mirë. Dhe tani po presim që të zgjohet djali sepse kemi për të ikur, kemi për të bler bebelina, kemi për të pirë kafen, kemi për të bler gjërat që do gatuajnë, kështu që kemi shumë punë për të bërë. Shumë punë, do t'i bëj. Por fillimisht do ta filloj me disa gjëra që i kam bler nga shihini. Edhe mami do më vlerësoj, për shembull, jemi këto vathet këtu. Si të duken këto vathet? Më pëlqejnë shumë. Po nuk janë të tepruara? Apo më shkojnë? Të shkojnë. I kam bler vetëm për një 2-3 euro, kështu që mendova pse jo. Edhe këmishën, besoj që kjo këmisha të pëlqen. Shumë e bukur edhe ja. Edhe taka. Ja, u ngritam kështu. Kam marrë edhe shumë rripa. Në të një do ta kthejmë. Në të një dilan tani. Kam bler shumë rripa në këtë porosi dhe filloj me këtë ripin këtu, që është një rip shumë i bukur për fustane, për funde, po edhe për pantallona. Që janë këto ripet po pra virali TikTokut, Instagramit, që mund ta bishni me çdo lloj gjëje, rik kështu i varur. Patjetër, është thjesht rip zbukurues, nuk është rip për të mbajtur pantallona. Apo ndonjë gjë që mos bjerë. Atëherë të njëjtën gjë kam bler me këtë ripin këtu. Edhe ky është shumë i madh, si rip komari do kishte thënë babi. Rip për samarin e komarit, po zemra. Për zot. Sa më ka marrë. Nëse të qëndrojmë këtu te ripi dhe e kam marrë për ta kombinuar me këto vathet. Është shumë i bukur dhe ka gjithë këto vrima, edhe ky po ashtu ri i lëshuar, që do të thotë nuk ka nevojë nëse e keni të ngushtë apo të gjerë, sepse ky ripi këtu, pastaj edhe ky ri i varur, nuk është se futet që të ri kështu. Mund t'i vendosni një lisë flokësh ose diçka që ta mbani drejt, po edhe nëse ri i varur nuk ka asnjë lloj problemi dhe po ju them kjo dhe ngjyra e këtij sezoni, e këtij vjeshtimri, dhe nuk e them unë sepse unë nuk jam ndonjë specialiste mode, por në ato që shikojmë me interes. Kaq sa dim, kaq them. Kam marrë këto vathet me këtë formën e pikës së ujit, gold, të zeza, edhe prap vishnje dhe këto leopard. Kështu që ishin të gjitha për 2 euro dhe thash pse jo. Patjetër që nuk janë cilësia më e mirë, por sikur edhe vetëm një herë ti vesh, mund të bëj kombinime shumë të mira. Kam dhe vathe të tjerë që janë shumë të mira dhe ato i mbaj për raste, kurse për përditshmëri kam shumë frikë që ju humbas për shembull vathet e floririt apo vathet e argjentit dhe vendos këto të thjeshta, që janë edhe me ngjyra të thjeshta për të kombinuar. Ripi tjetër është ky këtu. Ky këtu pastaj është rip beli, domethënë është elastik, edhe vendoset këtu. Për shembull, nëse doni të theksoni linjat me ndonjë fustan, me ndonjë fund, me ndonjë palto, kjo është zgjedhja. Ky këtu pastaj duket shumë i bukur, është thjesht një rip super i gjatë dhe që është shumë i për të rrotullosh shumë herë. Po pra mund ta rrotullosh sa herë të duash. Shkoj kam. Edhe ta lidhësh këtu ose thjesht e rrotullon vetëm një herë nëse doni që për shkak ta lini të varur këtu fare. Po, ka lezetin e vet mbase edhe kështu, nuk e di tani, duhet të shikoj ndonjë video si ta lidh ose foton që e porosita, se atje duket shumë bukur tek ajo vajza.
Kjo video nuk është e sponsorizuar, kështu që nuk është se kam ndonjë kod që ju të merrni ulje, por të gjitha kodet e produkteve po përpiqem t'ja vë sipër. Tani për djalin, kam marrë këtë lidhse që t'ja lidh krahët. T'ja lidh duart, se lëviz aq shumë, sa e godet veten e tij. Edhe kjo këtu, besoj ju mama e dini, ka disa fëmijë që vërtet duan që të jenë ngushtë për të ndjerë si te barku i mamit, që të flenë. Dhe një ndërtash Kiani. Kjo këtu është një. Dhe tjetra është kjo këtu. Edhe këtu. Thjesht pasi ka veshur pijamat, e fut fëmijën në 0 deri në 6 vjeç, 6 muaj. Nuk e di nëse Kian do t'i bjerë deri në 6 muaj. Çojmë. Edhe kjo këtu është që i vendos, pra i vesh pijamen dhe pastaj e fut këtu dhe e lidh që të mos lëvizi, ka edhe kapuçi, sepse koka ngelet jashtë pastaj, po siç po shikojmë nuk është shumë elastike kjo dhe nuk mendoj që kapuçi do t'i bëj Kian, po neve na duaj kjo gjë për të lidhur më shumë. Atëherë, fundi ka dhe një rip këtu. Materiali nuk është aq i mirë sa në foto, por ngjyra është e bukur, edhe unë nuk kisha asnjë gjë të kuqe. Kështu që meqense kam një palë pupa të kuqe, ja edhe fundi kuq. Edhe ndonjë rip do t'ja gjejmë pastaj patjetër. Ky fundi tani mendoj që të jetë i preferuari im. Shikoni sa i bukur që është, me flutura i varur. Edhe këtu mund të vendosim një nga ato ripa që sapo ja prezantova pak më parë. Materiali këtu është shumë i mirë dhe është goxha elastik dhe poshtë është pastaj i lëshuar. Këto fundet e lëshuara poshtë më pëlqejnë shumë. I gjëja e fundit për këtë vlog, sepse kam edhe një qese tjetër që duhet ta hap, është kjo trikoja këtu e shkurtër, crop top, është materiali shumë i mirë dhe është me gjys golfi, po, vërtet shumë i mirë. Dhe është, ka këto punimet këtu para, shumë të lezetshme, ngjyrë pana, këtë mbrapa nuk i ka, po që besoj për në dimër, ose për në vjesht, ose për në pranver. Tani në dimër do veshësh një triko të ngrohtë sipër, kurse për në vjesht, për në pranver e vesh kështu thjesht, me një palqinse, me një bluzë, me një fund, me çdo gjë. Kështu. Tani do presim të na zgjohet djali, se nëna e vuri në gjumë, 4 mëngjesin që fle. Zgjohet djali edhe do shkojmë të pim kafen tonë të mëngjesit, që nuk është më e mëngjesit, se është ora 11:30. Do shkojmë të bëjmë blerje dhe pastaj do ju tregojmë se çfarë do gatuaj. Mendoj që do gatuaj gulash sipas recetës së vjerrës time, se ti nuk e ke provuar. Ja. E ke parë videon që më gatovi vjera? Ja shiko. U bëre xheloze. Ja. Gjasmë. Mami. Nuk ju tregova këtë gjë. Edhe kjo që kur u bë shumë ftohtë, kisha shumë ftohtë kur shtyja karroce, më ngrinin duart dhe ju pyeta në Instagram juve se çfarë përdorni, edhe më sugjeruat këtë. Edhe kjo duket shumë e mirë dhe shumë e ngrohtë, do t'ja instaloj pra asaj pjesës ku shtyhet te karroca, edhe është shumë e mirë. Po ju thoya që unë do përgatis atë gulashin e vjerrës dhe kam marrë atë pjesën e këtij gulashi. Shikoni? Këtë, ja, e gjeni në të gjitha supermarketet, ju kjo. Të gjitha supermarketet, nuk e di, ju në Shqipëri nuk keni kështu të mbaruara, ju keni vetëm supa dhe gjëra. Kjo për shembull është gati. Mjafton që t'ja hedhësh mishin, edhe mishi shijon çfarë të them. Kështu që qëndroni me mua, me mamin, besoj thot nuk do dalë në kamera, po unë do ta bëj që të dali, siç ka dalë gjithmonë. Të zire me vllajin dhe do të them mami të dali në kamera. Po bëj shaka. Presim Kian dhe nisemi. Ora është 12:20 edhe djali tani u zgjua. O zot, nuk dija çfarë të bëja. Sepse nëse mendoja të bëja diçka, kisha ardhur se më zgjohej. Nëse nuk bëja diçka, isha gjithkohës duke pritur. U zgjuava, e lash të flinte sa deshi, i ngrova biberonin dhe u nisëm, sepse mund t'i jap edhe te kafja, do pim kafen, pastaj do shkojmë tek djemi, se nuk kemi fare bibelina dhe 2 të fundit. Edhe kam të shumë gjërat e tjera për të bler tek drogeria, dhe do blem edhe mishin për të bërë gulashin. Në orën 3 na vjen mamia, kështu që në orën 3 duhet jemi në shtëpi. Keq të flej, keq mos flej, se kisha për të bler gjërat,
Edhe nuk e le dot vetëm me mamin se ndonjëherë vetëm gjoksi që të thonë. Kështu që akoma kam prit ta lë vetëm fare. Edhe të shkoj për shembull për 2 orë larg, se Diemi është pak larg. Kështu që shkoj, mami është nisur fare. Me djalin unë kisha harruar çelësin e makinës tjetër. Edhe unë gjitha dhe një shpejt. E zuri prap qumi. Si kur vjen nëna, pas ka punë kë. Vetëm të flej gjumë kur vjen nëna. Unë ka marrë edhe roba që do t'i çoj në pastrim kimik. Edhe kam shumë punë për të mbyllur. Ha? Sa po nisëm? Ha, tani u zgjua. Kajtë se tani jemi në rregull kia. Për 2 minuta shkojmë atje edhe ti pin qumësh për qefin të. Ka nëna. Sa kemi ardhur te kafja. Po pim kafen latte macchiato dhe cappuccino për mamin me 2 croissant. Dhe pastaj do të çojmë rroba në pastrim kimik. Do shkojmë të blejmë gjëra tek drogeria. Dhe djali sa u zgjua dhe nuk do të pi, po do kështu shikon njerëzit, shikon kafen, shikon ku jam. Kështu që jemi okay. E do mami ta ketë zgjuar, jo vetëm në gjumë. Apo jo, Mokia? Qa ke marrë mami? Thojë në qik. Na e kam bërë me zemër. Cappuccino me zemër. Edhe një molto. Na bëft mirë. Nuk i pjetë shumë. Shumë s'ti ambeli mami, ta? Shishe. Dieta ime. Ano, ku je? Da njëshin në djetë, sa e doni? Mirë, më shumë se. Shumë janë. Rime në nëna. Ka pak ftohtë sot. Mami ka... Mami po shtyn karrocën dhe jemi shumë afër dyqanit. Po mendoja të shkoj vetëm pak mbasi t'i blej një veshje të vogël kia. Sepse bëri 2 muaj me datë 23. Nuk e di kur të publikojt video njerëz. Këto xhirohen, editojnë, parle kur jo vjen rada. Sot është 23 nëntor. Dhe ka bërë djalin në 23 nëntor. Jo, sot është, nuk është 23, sot është 26. Por në 23 bëri 2 muaj dhe unë nuk i kam bërë foto në 2 mujorshit. Kështu që mbase do marrë vetëm një veshje të voçkin. Fillimisht do blej shampon. Dhe shampo kam filluar të përdor këto të rozat e Vitalit, këto. Shampoja dhe balsami. Hajde. Tjetër do na duhet po marrë 2 të tilla t'i kem. Do printoj edhe librin e frëngjishtës, se nuk ja kam dalë dot një ditë tjetër. Po skanoj edhe kartën e identitet, kartën e vizës, lejen e qëndrimit, se na duhet për të bërë kërkesën e lekëve të fëmijës së Kianit. Dhe po printoj gjithashtu edhe librin e frëngjishtës, kudo që është nuk e di Anja. Atje. Ne jemi te numri 3, që po marrë 3 pako, le të jenë.
po mos më shumë, në 3 paka na pajade sa të bëhet 9 kg kako. Të marrim edhe një palë për t'ja shtruar atje. Që nga duhe? Më duhen disa lëngje për gjithënjen. Ja këtu. Smoothie. 2 dhe 3. Të marrim këtu edhe një nga këto. Ka ishte shef. Kjetim në ujë. Arritëm në shtëpi, mamia ishte shumë e lumtur me gjatësinë dhe me peshën e djalit dhe po ashtu edhe neve. Djali thjesht nuk ka shtuar vetëm peshë, po edhe është zgjatur, mashallah, të keqe mami do t'i zgjaj babit, jo mamit mos i ngja mami. Djalin e vura në gjumë, po flet tek jastëku i mam Kozit dhe unë thash t'ju tregoja çfarë bleva para se të gatuaj. Do filloj të gatuaj gulash, kështu që më duhet shumë kohë që mishi të zje mirë. Kështu që po ju tregoj shpejt çfarë kam bler dhe fillojmë gulashin sipas recetës së vjerrës time. Atëherë, tek kjo çanta që do ju tregoj disa produkte të Temus, disa çanta shumë të bukura që kam marrë. Kam marrë 3 bebelina, plot. Ka Kiani tani të bëj sa të doj. Do t'i sistemoj. Secila nga këto bebelinat ka 26 copë dhe kushtojnë 5 euro e diçka. Besoj që 5 bebelina ose 4 për një muaj mjafton, kështu që t'i kute 20-22 euro me bebelina. Ju prindër që jeni prindër më shumë, më gjatë se sa ne, na keni futur frikën, sa i shtrenjtë është fëmia, sa bëjmë bebelina. Ja, bre, 25 euro tani, nëse ju përdorni bebelina shumë të shtrenjta, nuk e di. Unë jemi okej. Kam printuar librin e frëngjishtes bashkë me një dokument lejen e qëndrimit, sepse do dërgoj dokumentat për lekët e fëmijës së Kian. Pastaj, gjitha këto gjërat ka shkuar 80 euro. Kjo këtu janë shtresa për tek komedina e ndërrimit të bebit, që mos të lajmë gjithkohës klëfi, sepse aq shpesh sa e bën Kiani pis, nëse ja dilin dot kur. Kam marrë disa peca këtu, 2 copë, që të përhap për shumë të iq make-upin, apo të bëj pastrimet e bura që më duhen. Unë do bëj gulash, mami do bëj byrek, shikoni ja kur kemi. Ti bëj byrek djalit, pa tjetër, do më thënë si nënat shqiptare. Kam marrë letra me vaj bajamesh, që këto përdoren për të pastruar djalin. Kam marrë vitaminat e shtatzanis plus gjithënjes, ja ku e shikoni edhe me baby. Këto po përdoruar. Kam marrë letrat e lagra me 99% ujë, kam 1, 2, 3 dhe mora vetëm një just in case. Kam marrë një çaj për gjithënje. Kam marrë vitaminat e flokëve. Okej, këto sot i marrë. Kam marrë këto smoothie, që janë këto smoothie e gjithënjes, që janë me shumë vitamina, me biotin, me acid folik. Marrë gjithmonë. Nuk marrë shumë, se secila nga këto është super e shtrenjtë dhe janë shumë të ëmbla për të pirë dhe mua nuk më pëlqen për momentin të ëmbla, por gjithmonë marr 2, 3, 4 që t'i kem. Ka marrë disa snacks të shëndetshme. Kjo këtu pa gluten me miell të shëre. Dhe këto këtu që janë thjesht fruta të kata me pak mjaltë. Ka marrë shampo. Shampoja po më mbaronte, po përdor për momentin këto këtu të Elvital,
Elvitali. Ka marrë 2 sapun të lëngshëm për duart, një për në kuzhinë, një për në tualet. Nga Balea është super e lirë dhe ka marrë dhe për djalin kremra që këto më fikën fare sa të shtrenjta ishin. Ka marrë një herë për tani në dimër që është shumë ftohtë, lëkura thahet dhe bën këto faqkat e kuqe këtu dhe prandaj na duhet kjo që është Wind and Weather balsam, që do me thënë erë dhe mot, balsam për erë dhe për mot. Gjithashtu ka marrë këtë, po këtë pse e ka marrë? Wunderschutz kreme, unë këtë e kam. E ka marrë gabimisht. Nuk e di nëse mund të ndroj, se unë doja të merja një krem si ajo. Një ta merja balsam dhe një krem. Do shta do të ndroj, sepse e kam faturën këtu. Edhe kjo këtu pastaj është flege yll, pra vaj për kujdesin e lëkurës, pasi i bëjmë banjo djalit, ja lujem me këtë. Këto ishin gjërat, tani unë do t'ju tregoj edhe një herë a do ta bëj gulashën aq të mirë sa vjera ime apo jo, por ju e dini tani si bëhet, kështu që nuk po ja u tregoj njëherë për njëherë, po do ngri qep, dhe sa po të ka urdisen çik qepët do t'i hedh mishin e viçit. Pasi të ka urdiset mishi i viçit, do t'i hedh këtë përzierjen që është gati i gulashit me ujë dhe do ta lëm të zihen për 2 orë. Unë do ta shoqëroj me patate, ndërkohë që vjera ime e bëri me makarona. Kështu, do ju tregoj si do më dali dhe si do dali dhe byreku i mami. Byreku i mami doli shumë i mirë. Edhe nuk e di, domethënë, ja do t'ja po e shikoni. Unë kam provuar që të bëj byrek në shtëpi vet, por nuk e di, mua nuk më bëhet i mirë, gjithmonë më bëhet i fortë, gjithmonë më bëhet i çuditshëm. Kështu që unë as nuk e marr më mundimin të bëj byrek. Kështu, kurse për sa i përket gulashit tim, edhe ai u bë shumë i mirë dhe hëngrëm direkt, edhe Stefani tha që gulashi mamit është çik më i mirë, po edhe imi nuk ishte aq i keq, ishte shumë i mirë, i ngrënshëm dhe shumë i lezetshëm, kështu që i bër shumë thjesht, vetëm e qep me mishin, e ka ordis, i hedh atë, pra pjesën e atij prorit të gatshëm me ujë dhe le të zihet edhe kaq. Tani, tjetër çfarë doja t'ju tregoja? Okej, doja t'ju tregoja këtë. Ka marrë nga Monkozi, shumë produkte të mira. Ka marrë këtë produktin një, ka marrë dhe një produkt që bën këto zhurmat e bardha, po nuk e di ja kam treguar. Ka marrë këtë produktin këtu, që është portabël, që merret me vete, karikohet, edhe ka rreth 20 zhurma të bardha të ndryshme, po edhe për shembull ku dëgjon si cerima zoq e gjëra të tilla, të cilat kianin e vën në gjumë fik. Jo e vën në gjumë, po kur jemi rrugës, unë ja var tek karroca, edhe ai dëgjon këto edhe flet shumë mirë. Kështu që këtë këtu ja u sugjeroj. Nëse do shkoni në TikTokun tim, UNG Capri, atëherë do hapni showcase dhe e keni këtë produktin këtu dhe me ulje. Po besoj gjitha mamat ju tashmë e keni marrë. Tjetër ka marrë edhe këtë jo ftosin, është si tip çaj bie. Si tip nuk e di. Çfarë quhet do njerëz? Termosi për të mbajtur qumshtin e freskët, qumshtin e ftohtë dhe ka këto të ftohjes këtu, domethënë këto kompresa që i fut në ngrirje. Këtu e ngrin edhe e mban qumshtin me vete dhe më ka shpëtuar jetën kur kam dalë për shembull që kishin për të shkuar dhe për ta bërë një rrugë 1 orë e gjysmë me Kian. Mora qumshtin gati sepse nuk mund ta zgjidh Kian në makinë, edhe t'i jap qumësht, kështu që më duhet patjetër. Ku e kam tjetrën? Atë është të shishkës tjetra. Më duhet patjetër që ta merja qumshtin me vete, ose mund të merja edhe pompën edhe ta pompoja, po ishte pak jo komode për mua, kështu që mora këtë dhe i vendos këto shishkat me qumësht edhe të rrinë të ftohta aty sa të duash, dhe besoj dhe jetë shumë e mirë edhe kur të mbase të fluturojmë në avion ose për rrugë të gjata. Dhe nga ana tjetër marr pastaj edhe ngrosen dhe kam edhe këtë që e mban qumshtin freskët, edhe atë që e ngroj qumshtin. Prit se mu zgjua djali. Kam marrë edhe shumë gjëra të tjera të cilat më duhen, por do t'ja u tregoj të gjitha. Të gjitha i gjeni në Instagram, në TikTokun tim, po që është TikToku i mirë sepse ka gjëra shumë të lira.
Edhe unë ato që blej ngelen tek showcase-i im, kështu që mund të shkoni aty dhe ta shikoni shumë mirë se çfarë kam bler. Kam bler edhe një set për të bërë matcha. Tani më duhet të gjej ku ka matcha. Ku ka matcha ju e dini? Dhe kam marrë këtë setin që është shumë i bukur, fantastik. Edhe do bëj matcha njërë. Se sa do ta përdor nuk e di, por pse jo. Ta kisha sepse kam dëgjuar, gjithandej kam parë në për Instagram që matcha është mirë. Matcha është kafe apo çfarë është? Tip çaj? Kafe, pije? Si e kuptoni? Nuk qanë, Kiani luan me ato. Në atë që rrotullohet e krevati. Një pjesa tjetër e ditës do merremi me djalin, do ta vëmë në gjumë, do ta zgjojmë, do ta vëmë të bëj rutinën. Do ishte bukur një rutina e darkës bashkë me djalin në një video? Besoj që po. Ose rutina e mëngjesit. Ose të dyja bashkë, ose veç e veç. Do jetë patjetër një nga videot që do vi. Për më tepër më shkruani shumë idera çfarë mund të ju pëlqej që do të kemi në video. Shihemi në video tjetër. Ciao!